Gjykate posashme ka lërë në burg 8 persona të arestuar dy dit më parë me dyshimin se kanë abuzuar me tenderin për blerin e shkallve për një zjarë fikse në bashkin e dursit. Burg dhe përfundim të ejtimeve do të qëndrojnë 6 zyrtarë dhe bashkis dhe 2 punojnës të firmës që garua në tenderin për blerin e shkallve me vlerë 70 milion lek të vjetra. Ndërsa për punojnës e në tjetër kompanisë private, Elona Rami, do të qëndrojnë në masën aresis shtëpjak dhe lullizime Rami, jetim në gjëndet e lirë. Paraditën e së djeles, gjykata ka vlerësuar masat e dhëna në munges, ndërsa ta arestuarit kanë pretenduar se nuk kanë lidhe me këtë tender dhe se kanë zbatuar procedurat për dhënjën e ti. Si pas progroris, tenderi për blirën e kësaj autoshkale për zjarë fikse në qytetit, është krye në kundështime ligjin dhe në fund shkallët kanë rezultuar jash funksionit. Në pranga janë vëndhe tre antartë grupi të grupit të specifikimeve teknike të tenderit, të cilët akuzohen për shpërdorim dhe tyre, si dhe tre antartë të vlerësimit të ofertave Në akuz janë edhe 4 administrator, ortak dhe punonjës të shoqërive që morën pjesë në garë, që dyshohet se kanë falsifikuar dokumentat për pjesë marje në tender. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.